Italia përdori për herë të parë veton e krijuar nga Komisioni Evropian mbi eksportet e vaksinave dhe bllokoi dërgesën e Australisë të 250.000 dozave të AstraZeneca. Masa prek vetëm një sasi të vogël të dozave, por tregon zhgënjimin midis kryeqyteteve evropiane për kompanitë farmaceutike që anashkalojnë her pas here kompromisat e tyre të shpërndarjes. Qeveria italiane, drejtuar nga Mario Draghi, arsyetoi masën duke shpjeguar se Australia nuk ishte në listën e vendeve më të prekura dhe se kishte një mungesë të vaksinave në BE dhe Itali. Qeveria australiane nuk kundër reagoi, por tha se ky vendim nuk ndikon në planet e tyre të vaksinimit. Ajo nënvizoi se kanë kontraktuar 150 milion doza të vaksinës. 50 milion prej tyre do të prodhohen në Australi. Roma e mori këtë vendim pasi vlerësoi faktin se vendi përfitues Australia nuk është një vend vulnerabël, duke marrë parasysh faktin se në Itali dhe Evropë ka një mungesë të vaksinave dhe natyrisht pa haruar vonesat e AstraZeneca në sigurimin e vaksinave drejt vendeve evropiane. Masa është në përputhje të plot me qëndrimin e marrë nga kryeministri italian Mario Draghi, i cili në samitin e fundit të BE-s tha se Bashkimi Evropian duhet të bllokojë eksportin e dozave të prodhuara në BE nga ato kompani të cilat nuk nënshkruajnë kontratë me Bashkimin Evropian. Një shenjë që ndoshta në të ardhmen, Unioni do të jetë më këmbgulës ndaj farmaceutikës. Elena Cavallone, Euronews, Rome.